Shenjtori i ditës. Më 23 të këtij muaji festojmë kujtimin e Jerut dëshmorit Polikarpi, peshkop i Izmirit, nazin e vogël, në vitin 168. Kujtimin e dëshmorit Klimi, kujtimin e dëshmores Thei, kujtimin e shenjtores Gorgonia, motra e Shën Grigor Teologut, në vitin 370. Kujtimin e oshënarve Joani, Mojsiu, Antoninin nga Siria në shekullin e 5. Kujtimin e oshënarve Zevini bashkë me nxënët qytetin nga Siria në shekullin e 5. Kujtimin e oshënarit Joan, Theristit nga Palermo, Italis në shekullin e 11. Kujtimin e oshënarit Damianin nga manastiri Es Figmenu i Malit të Shenjtë në vitin 1280. Kujtimin e oshënarit dhe dëshmorit Damian nga manastiri Filotheut nga Mali i Shenjtë, i cili u martirizua në Larisa të Greqisë në vitin 1586. Dhe kujtimin e oshënar Polikarpit, themelues i manastirit me emrin e tij në Brjanski të Rusisë në vitin 1699. Me ndërmjetimet e shenjtorëve të tu, o Krisht Perëndi, mëshirona dhe shpëtona. Amin. Shën Polikarpi. Shën Polikarpi është at apostolik. U lind rreth vitit 70 pas Krishtit, mësoi pranë ungjillor Joanit dhe ishte pasardhës i episkopit të Smirnit, Shën Vukolit. Ai ishte mbartës i traditës apostolike dhe veprimtaria e prestigjit i e afirmuan atë si prijes të gjithë Azisë. Teologjikisht u influencuan nga Shën Ignat i Prusi, të cilin e respektonte së tepërmi, por dhe ky i fundit nga ana e tij e deshte pa mas. Polikarpi risolli shumë eretik në grigjin e Krishtit. Pas kthimit nga Roma, ku kishte takim me papën Anikit lidhur me çështjen e kremtimit të Pashkës, edhe pse ishte në periudhën e pleqërisë së bardhë, gjallëria e tirinore vazhdoi. Pikërisht zeli i tij i shumë frytshëm irritoi idhujtarët. Sipas një letre të kohës së kishës së tij, ku përshkruhet martirizimi i tij, thuhet se në një ndeshje gladiatorësh me bisha të egra, turma idhujtare kërkoi Polikarpin. Ai u gjet në një ar, ku me vështirësi kishte pranuar të fshihej prej besimtarve. U kap edhe pse kishte mundësi të ikte përsëri. Por me qëndrueshmëri të paqshme Shën Polikarpi dha porosi t'u jepnin për të ngrënë ekzekutorëve të ardhur për të marrë, të cilët shtangën nga figura e tij. Më pas, pasi alejuan, u lut për 2 orë për kishën e të gjithë botës. 2 herë në arenë dëgjoi një zë ynor që i thoshte: "Forco Polikarp, qëndro si burrat." Disa ditë më parë ai kishte parë në një vekim jashtëkun e vetë të digjej. Pra duhet të diqen për së gjalli, kishte thënë atëherë. Kështu nuk u bëri flijim e idhujve, por u hodh në zjar. Flakët e mbështollën, por ato u bën buroj për të dhe ajri u aromatizua. Sipas sinaksarit e goditën me shtiz dhe ai vdiq brenda në zjarr në vitin 168. U preferua vdekja e tij me anë të zjarrit që të mos mbeteshin eshtrat, se kishin frikë se të krishterët do ta braktisnin dhe vetë të kryqëzuarin e do adhuronin Polikarpin. Ruajt një letër e tij me përmbajtje të larmishme dërguar filipianëve, e ndryshme nga ajo e apostull Pavlit në Dhjatën e Re. Dëgjuat shenjtori i ditës.